Në Kosovë jetojnë shumë komunitete, në mesin e tyre dhe komuniteti LGBTI+. Por shka do të thot LGBTI+? L. Qëndron për lesbike. G. Qëndron për gay. B. Qëndron për biseksual. T. Qëndron për transgjinor dhe transeksual. I. Qëndron për interseksual. Mirë po, orientimi seksual dhe identiteti gjinor është fluid dhe i lloj-llojshëm. Komunitetin LGBTI si pjesë të konditës njërësore, si nuk është diçka që është fundamentalisht e ndryshme, e cila është diçka në vetë vete e pa dobishme dhe pa rëndësishme për shoqërinë, mirë po që është pjesë e diversitetit njërësor, është pjesë e konditës njërësore dhe që komuniteti LGBTI do t'jatë pjesë e pashtu diskursit dhe praktikës e drejtave të njeriut në Kosovë dhe gjithë të kënë tjetër. Çdo ditë më shumë ka të ri që vinë dhe frekuentojnë organizatat që promovojnë të drejta të komunitetit LGBT, duke shprehu interesimin dhe vullnetin e tyre të jenë pjesë e kauzës. Gjithë një thamë që motra jote, vllavi yt, kolegu jote i punës, kolegu yt i shkollës, i universitetit mund të jetë nga komuniteti LGBT. Dhe normalisht komuniteti LGBT ka nevoj për përkrajen e ju. Unë personalisht prej fmi gjithmonë jëmë konë njeri ma i hapën, lidhje me identitetin të amgjinor. U konë pak stresuse në fillim, se nuk e kom di që fa reagime kanë me pas njerët. Ama, që ditërisht, personalisht më kanë arë mesaje krejt pozitive, ka pas komente negative, po nuk e kom arë parasysh se në konë bot atë u folja, nuk kom prit di që ka ma mirë prej personav jashtë rrethit e. Heterogenitetit cilin e sjellë dhe diversitetin cilin e sjellë komuniteti LGBTI në shoqëri nuk është e keqja, por përkundër asaj është e bukura. Ajo që e bën, do të thotë sa më shumë diskutim, sa më shumë pranim të diferencës, pranim të diversitetit shoqëror, ajo shoqëri ka shanse të jetë më e barabartë dhe të jetë më e drejtë. Ideja marshit, që është ne si organizata e kena pashë që momentin e parë kur një grup nuk është në nivel barabart të drejta me grupin tjetër, pa tjetër që a du të më manifestu me marsh, vetëm këtë njërë shprejhen pak nasin. Marshin nuk ka qenë që është prezentu si komuniteti për kërkon drejta të veçanta. Jo, komuniteti për kërkon që tjetë nivelin e barabart trajtimi si që është pjesa tjetër e shoqërisë.